Gazetari dhe botuesi i njohur Henry Chili ka mohuar të jetë përfshirë në korruptimin e gjyqtarëve apo të ketë fshehur të ardhurat, siç pretendon policia dhe prokuroria e Përmetit. Për rreth 90 minuta përpara oficerëve të policisë gjyqësore, Chili është shprehur se akuzat janë të manipuluara. Ai është shprehur se provat për manipulimin do të paraqesë në momentin e duhur. Burime nga prokuroria bëjnë me dije se botuesit do t'i komunikohet masa arresti të dielën në gjykatën e faktit në Përmet, ku pritet të dalë përcaktimin e masës së sigurisë. Në dosjen e prokuroris, thuet se kunati gazetarit Gazmir Ajdini ka patu rol kyç në bisedimet me zbabajt të dy vëlezerve nga Lazarati, Arbion dhe Alban Aliko, shtetasi Adil Aliko. Në një prej dokumentave të organit akuzës, thuet se kunati gazetarit së bashku më avokatin Ilir Korbi dhe tre personat të tjerë kanë marrë një shumë prej 30.000 eurosh, e cila i është dorzuar qilit, po ashtu më 21 shkurt Shtetasi Jazoliko ka marrë shumën prej 10 milion lekësh nga familjarët e një të dënuari me burgim të përjetëshëm për tja dorëzuar gazmira i dinit për logarit të qilit, ndërsa pjesat i do t'i jepe i në mars për të ndihmuar në organet e drejtsis. Përsa i përket së ndërhyrjeve të gazetarit të ekë funksionarët e sistemi të drejtsis, rezulton se nga përmbajtja një bisede të datës 14 janar, Në mjediset e një hoteli, një drejtuesi i një organit e lartë të drejtsis i është kërkuar që të ndikoj që kërkesat e të dënuarve që a i ka ndërkyrë të realizoheshin sa më shpejt. Funksionari drejtsis që nuk përmendet në dosje i ka këthyër përgjigje qilit se dosje e vëlezer valiko vë do t'ishte ndër 50 të parat. Pas këti takimi, gazetari ka marrë në telefon kunatin duke i thënë se gjdëgjë ishte në regull. Operacioni me Shgorani u finalizuat premten në një aksion të zhvilluar në 5 qytete, ku arrestuan 35 vetë, 6 janë shpalur në kërkim dhe 12 të tjerë po procedohen në gjendje të lirë.